Por më shumë do të lidhemi tani me gazetarin ton Ardit Hoxha. Ardit, përshëndetje. Cilat janë informacionet e sotme nga KAS? Ka qenë një mbledhje e qetë, në fakt, kjo e sot një këtu në Komisionin e Arkimit dhe Sankcioneve në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Janë shqyrtuar fillimisht kërkesat ankimore për qarkun e Tiranës, ku janë marrë dhe vendimet nga KAS për të rrëzuar pretendimet që kishin ngritur Partia Demokratike dhe Lëvizja Vetëvendosje. Gjithashtu janë shqyrtuar ankesat për qarkun e Korçës dhe të Elbasanit dhe aktualisht po shqyrtohet ankesa për qarkun e Fierit. Unë në fakt jam me zotin Koli Bele, antar i Komisionit Ankimive dhe Sankcioneve, për të mësuar më tepër lidhur me gjithë procedurën dhe kur pritet që të përfundojë gjithë këto kërkesa ankimore që kanë nisur këtu në Komisionin e Ankimeve dhe Sankcioneve. Zoti Bele, përshëndetje dhe faleminderit që pranuat intervistë për ju News Albania. Përshëndetje, faleminderit juve. Atëherë, për ta nisur, këto Komisioni i Ankimeve dhe Sankcioneve sërish vendosi që edhe për qarkun e Tiranës mos të pranonte, le të themi, provat shtesë që kishte kërkuar Partia Demokratike për t'i bashkangjitur dosjen e saj. Pse është marrë një vendim i tillë dhe sa ka ndikuar, pasi nga Partia Demokratike pretendohet që në provat shtesë që ata mund të merrin përmes Komisionit Qendror të Zgjedhjeve mund të vetë ndryshonin gjithë historinë dhe fatin e kërkesës ankimore? Është folur gjatë për të çështje, provat që ju quani prova shtesë, në fakt ka qenë një që ligjërisht quhet kërkesë për marrjen e provave. Në fakt tashmë kemi një vendim të arsyetuar, më shumë se një vendim të arsyetuar për qarkun e Gjirokastrës, Beratit, dhe ne nuk është ndonjë sekret, jemi ndarë në këtë çështje 3-2. Megjithatë, argumenti i thënë dhe në seancë që vlen të thuhet për publikun, ka të bëjë me faktin që kërkesa e Partisë Demokratike mbështetur dhe nga LSI ka pasur të bëjë me marrjen e disa dokumentave që ata mendonin se i shërbenin çështjes, por ato ishin në formën e informacioneve që kërkojnë nga institucionet e ndryshme të shtetit. Dhe duhet kuptojmë që ky proces ka pas të bëjë dhe aktualisht dhe çështjet që zhvillohen me çfarë ka ndodhur ditën e votimit, me mënyrën si është administruar procesi, me parregullësitë në proces, në numrim apo në format e ndryshme të zhvillimit të procesit nga dita e parë deri tek shpalla rezultatit nga komisioneri shtetror i zgjedhjeve, dhe ne nuk mund shkojmë muaj apo dhe vite mbas dhe të analizojmë rekordet e njerëzve, performancën e drejtorive të ndryshme, numrin e legalizimeve të dhënave të mohuara, gjoba, patenta dhe histori të tilla. Ato sigurisht i vlejnë diskutimit politik, është në drejtë në çdo subjekti të ngrejë, janë ngritur në të shkuarën, besoj do ngrihen edhe në të ardhmen. Por nuk mundet në këtë proces as të administrohen si prova nga KAS, dhe për ta kuptuar dhe publiku, dhe nëse do administroheshin, këto nuk sjellin ndryshim në proces. Pra të marrim një kërkesë, i diskutohet pavlefshmëria, ka të bëjë me pengimin e zgjedhjeve për të votuar, klasikisht, në një formë të ndryshme, ligji ka parasysh edhe fatkeqësi natyrore, apo pamundësimin e një numrit caktuar zgjedhësish, nuk flitet për një apo për dy persona, po një mas kritike e cila është në vlerën e një mandati. Pra, nëse këtë gjë një qytet, po themi meqense Shkorça, nëse nuk do ishte mundësuar Pogradecit të votonte për një arsye X, do kishte një mas kritike njerëzve që nuk ushtruan të drejtën e votimit për një mund të jetë një qofte një pengesë e krijuar nga njerëzit, dhe kjo do krijonte një rast që ndikonte në ndarjen e mandatit dhe mund të ngrihesh pavlefshmëria. Pas kjo është pak a shumë diskutimi që është bërë midis palëve. Po sa i takon kërkesës që vetëm ditën e djeshme në fakt është publikuar, që Prokuroria e Posaçme SPAK ka kërkuar nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve dhe nga KAS-i administrimin e të gjitha atyre shkeljeve të cilat janë evidentuar dhe që janë pretenduar nga Partia Demokratike. Cila mendoni se do të jetë, le të themi, roli që këto prova të cilat janë administruar ose janë mbledhur depozituar nga KAS do të shkojnë në SPAK, dhe cili mund të jetë impakti i tyre? Unë nuk mund të spekuloj për çfarë do bëjë prokuroria, po sigurisht një dokumentacion i kërkuar nga prokuroria si në SPAK apo në çdo në më fal në KAS apo në KQZ, si se në fakt është administrata e KQZ-s ku ky dokumentacion ruhet, sepse KAS në vetvete nuk ka një administratë të tij, por është pjesë e integruar e KQZ-s bashkë me komisionerin dhe rregullatorin. Pra patjetër që një institucion i prokurorisë, cila do qoftë ajo që ka një interes dhe kërkon një dokumentacion, në këtë rast për dursin kam besimin që ato do të jenë ndoshta ndërsa ne flasim mund të jenë duke u fotokopjuar dhe i jepet kopja.
Pastaj, se çfarë produkti këto mund t'i japi në kas, nuk në spak nuk më takon mua ta, do ishte spekulim. Përse është bërë kërkesë specifikisht vetëm për qarkun e Durrësit, duke qenë se nga Partia Demokratike, Lëvizja Socialiste për Integrim Borë dhe për subjekte të tjera politike, ankesa janë paraqitur për 9 qarqe. Pse është kërkuar nga spak, domethënë kjo vetëm për qarkun e Durrësit? Ka diçka specifike? Këtë nuk di ta them, mund të supozohet se Partia Demokratike në fakt citoi një denoncim publik të bërë nga Monika Kryemadhi, kryetare e LSI-s, ku flitesh për blerje votash. Kjo mendoj që mund të ishte një nga arsyet, por sjell në vëmendjen tuaj që ato çfarë janë sjell në këto kërkesa të paraqitura në çështjet që ne kemi shqyrtuar deri tani dhe kemi marrë vendim, janë kryesisht fakte publike, pra janë denoncime, artikuj gazetash, konferenca shtypi, pra nuk janë sjell gjëra apo prova apo dokumenta ekskluzive të cilat i ka vetëm kas dhe nuk i ka publiku. Për më tepër, natyra e seancës këtu është publike dhe çdo gjë, pra çdo dokument është cituar, është debatuar nga palët dhe qoftë për këtë gjë, ky publicitet i seancës mendoj se ka sqaruar se çfarë po ndodh në kas. Pastaj diskutimet juridike me kufit e provës është një shprehje që ku kam shumë se dy juristë nuk mund të ketë konsensus. Këtu janë pesantarët e kasit janë juristë, ata që flasin përballë janë juristë, kështu që do ishte shqetësuese nëse ne të gjithë do binim dakord se do ishin të pabesueshëm. Një pyetje të fundit, kur pritet të përfundojë gjithë procedura e kërkesave ankimore që kanë depozituar partitë, duke qenë se tashmë pjesa më e madhe dhe le të themi ajo voluminoze në dy qarqet ku u kërkua dhe u bëri numrimi ka kaluar dhe tashmë ka mbetur vetëm pak qarqe për të marrë vendimin. Pasi partit tashmë kanë paralajmëruar që do të çojnë gjithë procedurën në Kolegj Zgjedhor. Le të themi kur do i lihet rradha Kolegjit Zgjedhor. Unë mendoj që Kolegji Zgjedhor janë bërë disa ankime për çështje tashmë të përfunduara. Nuk e kam ndjekur nëse kanë filluar gjykimet në Kolegj Zgjedhor. Besoj që ka ngelur vetëm një ankim i qarkut të Lezhës në varësi të agjendës mund të fillohet sot apo ndoshta ditën e nesërme dhe mendoj që në fillim të javës tjetër në dinamikën normale të çështjeve, duke pasur parasysh që palët kanë kërkuar edhe një provë në të gjitha rastet që ka të bëjë me kryqëzimin e informacionit nga PEI dhe patjetër marrin kohën e tyre për të bërë mbrojtjen, sepse është një mbrojtje efektive, të përgatisin konkluzionet. Dhe unë mendoj që java tjetër, sepse nuk është vetëm dëshira jonë që të mbyllim çështjen, po ka dhe një ligj i përcakton një afat 10 ditor, i cili sigurisht është indikativ, por nuk na lejon që ne të shtym pa fund, apo sepse ka një pritshmëri dhe një parashikim ligjor për të mbyllur këto çështje, këto shqyrtime administrative. Mendoj se Kolegji Zgjedhor sigurisht nuk bëj dot agjendën e Kolegjit Zgjedhor, por në një kohë të arsyeshme të shkurtër mendoj që dhe ata do të dalin me vendimet për kacet, të paktën nga praktika shumë vjeçare e mënyrës se si Kolegji Zgjedhor ka operuar. Faleminderit. Kjo është edhe intervista me zotin Bele Esmeralda, këtu nga Komisioni Ankimeve dhe Sankcioneve, dhe fill pasi procedura këtu të përfundoj, pritet që gjithë kërkesat ankimore që Partia Demokratike, Lëvizja Socialiste për Integrim, por edhe kandidatet e pavarur, BTA pra të shkojnë në Kolegjin Zgjedhor, ku në datën 31 kemi seancën e parë për qarkun e Gjirokastrës, dhe më tej në datën 1 dhe kështu me radhë, vetëm për të përsaktuar datat dhe oraret e seancave të tjera në Kolegjin Zgjedhor për kërkesat ankimore. Faleminderit Ardit.